Deputeti Sajmir Tahiri publikon në rritin social Facebook disa foto ku shfaqet ministri Flamur Noka duke pirë kafe me Vlash Gjonin, shoferin në Arben Frokut, personin dyshuar për vrasjen e kryekomisar Dritan Lamaj. Dërsa i jep detajet të vendit ku është zhvilluar takimi, deputeti Sajmir Tahiri nënvizon se në të njëjtën tavolin ka qenë dhe zëvendës ministri Arben Ristani. Pas fotos së gostis me çifteli të Kuliqit dhe drejtuesve të lartë të policisë me Arben Frokun, këto foto i shtohen ndyshimit publik, se tradhtia ndaj komisar Dritan Lamaj ka qenë organizuar nga maja e piramidës së kupolës së policisë, thot Tahiri në statusin e tij të rritit social. Më herët deputeti i Partisë Socialiste Piro Lutaj ka renditur dështimet e qeverisë Berisha me rendin. Lutaj tha se pasiguria në rrugë është rritur, ndërsa drejtuesit më të lartë të policisë janë të lidhur me krimin. Në 8 vite me Saliu në pushtet ai është trefishuar. Pasiguria në rrugë është rritur me 220%. Lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit është përkeqësuar. Sot policia e shtetit ka dështuar keq dhe me mbrojtjen e grupeve në nevojë, siç janë fëmijët dhe gratë. Drejtuesit më të lartë policisë së shtetit sot janë të lidhur me krimin organizuar. Kjo kupol ka tradhtuar policinë e shtetit, duke tradhtuar njerëzit e ndeshëm me më të përgatitur brenda saj. Lutaj premtoi se qeveria e maj që në 300 ditët e para do ta rivendos policinë e shtetit në krye të detyrës, dhe Shqipëria do të shohë me sytë e saj një polici të rilindur.